Është diskutuar mjaft në Kosovë për gjatë këtyre ditëve, prej se ka filluar kjo e ashtu quajtura grevë e shoqatave sindikale të Teatrit Kombëtar të Kosovës, të cilët janë mjaft këmbgulës në kërkesën e tyre për rritje të rrogave të tyre në nivel të profesorëve universitar. Vetëm 2 ditë para se të përfundoj afati që e kanë vënë aktorët e TKK-s, kanë pasur mundësi të takohen me këshilltarin e lartë politik të Ministrit Kulturës me zotin Samir Hoxha, dhe me këtë të fundit ka pasur mundësi sot të zhvillojë një bisedë kolegu im Abbas Krasniqi dhe kanë pasur mundësi të shpalosin informacione të ndryshme të cilat dalin nga biseda, por natyrisht edhe për alternativat për zgjidhje apo për përgjigje, të themi më mirë, të kërkesës aktorëve. Prandaj besoj që do të ishte e mrekullueshme që të dëgjojmë vetë zgjidhjen që thonë ideale të rekomanduar nga Ministria e Kulturës për kërkesën e aktorëve. Ende pa i bërë një muaj në Ministrinë e Kulturës, ministri i ri i këtij institucioni, zotëri Kujtim Gashi, është ballafaquar me një paralajmërim për një grevë nga aktorët e Teatrit Kombëtar të Kosovës. Shoqata sindikale e këtij teatri ka paralajmëruar që nëse nuk u rriten pagat në nivel universitar, aktorëve rezident të këtij institucioni, ata do të bojkotojnë çdo shfaqje në Teatrin Kombëtar të Kosovës. Për të parë se ku kanë shkuar zhvillimet dhe hapat që i kanë bërë deri më tani Ministria e Kulturës, ne jemi këtu në ambientet e Ministrisë së Kulturës për të zhvilluar një intervistë me këshilltarin e lartë politik të Ministrit të Kulturës, zotëri Samir Hoxhën. Samir, mirë se u gjetëm. A do të kenë aktorët një përgjigje konkrete deri të premten, atëherë kur edhe kanë dhënë deadline-in për një përgjigje nga institucionet? Gjatë gjithë këtyre ditëve, prej paralajmërimit të sindikatës aktorëve të Teatrit Kombëtar, kur është bërë për të futur në grevë, ne kemi vazhduar të mbajmë kontakte me ta. Mund të konfirmoj që sot në orët e para të ditës jemi takuar me disa prej aktorëve, me rast kemi diskutuar gjërë edhe gjatë rreth modaliteteve dhe mundësive për të quar tutje kërkesën e drejtë dhe legjitime që kanë aktorët e teatrit. Gjithashtu edhe ata janë të pajtimit që duhet vazhdohet me dialog, duhet vazhdohet me bisedime të vazhdueshme me qëllim të gjetjes së një zgjidhje të mirë për aktorët e Teatrit Kombëtar. A do të thotë kjo që ata janë pajtuar që të ndërprejnë grevën? Nuk mund të flas në emër të tyre, mirë po mund të konfirmoj që ne gjatë ditës së sotme, por edhe nesër do vazhdojmë të kontaktojmë me ta dhe do të procedojmë kërkesën e Ministrisë së Kulturës në autoritetet qeveritare, gjithsesi në Ministrinë e Financave dhe në qeveri, për rritje pagash për kategoritë e aktorëve, si dhe për krijuesit dhe performuesit. Çka kishte nga ky takim? A keni arritë të merreni vesh për diçka pasi që është takimi i parë pas takimit para paralajmërimit të grevës, po besoj? E mira gjithë kësaj çështje është se ne dhe përfaqësuesit e Teatrit Kombëtar, në këtë rast aktorët të cilët po i prinë këtij procesi, jemi ulur sërish në tavolinë të dialogojmë dhe unë jam shumë i bindur që edhe ata, edhe ne jemi në të njëjtën anë, jemi për të bërë zgjidhje afatgjate për këtë çështje. Dhe unë jam i bindur që takimet tona do vazhdojnë edhe në të ardhmen, edhe pasdite do takohemi me ta, edhe nesër sigurisht që ministri do gjej kohë që t'i takoj aktorët e teatrit dhe besoj që kjo çështje do merr epilog në të mirë të aktorëve të Teatrit Kombëtar. Aktorët kanë kërkuar paga në nivel universitar që i bie diku rreth 1.200 euro. A mund të siguroj buxheti i Ministrisë së Kulturës dhe i Ministrisë së Financave një pagë të tillë për aktorët? Ne ju bëjmë thirrje edhe tani aktorëve të Teatrit Kombëtar që të mos vazhdojnë me përpjekjet e tyre për të ndalë repertoarin e
shfaqjeve në teatrin kombëtar, ne besojmë fuqishëm që aktorët e teatrit kombëtar do gjejnë forcën dhe fuqinë që t'i rikthehen teatrit kombëtar duke i zhvilluar shfaqjet e tyre sipas repertorit që kanë dhe ne i garantojmë që Ministria e Kulturës, Rizë dhe Sporteve do jetë fuqishëm partnere e tyre në quarjen para të kërkesave të drejta dhe legjitime që kanë ata. Në asnjë moment, ne si ministri nuk i kemi lënë anash aktorët e teatrit, jemi gjendur për hir të korreksisë, jemi gjendur në një kohë shumë të shkurt sapo kemi marrë detyrën me një kërkesë të tyre, edhe përkundër faktit që kërkesat e aktorëve në të kaluarën kanë qenë të vazhdueshme dhe premtimet e ish ministrit kanë qenë për ta të vazhdueshme, mirë po në momentin që ne e kemi marrë detyrën dhe përgjegjësinë në udhëheqjen e kësaj ministrie, Ministri i Kulturës Zoti Gashi ka treguar dhe demonstruar vullnet të fuqishëm për të mbështetur fuqishëm kërkesat e drejta të aktorëve të teatrit kombëtar. Çka nëse ata nuk pranojnë një ofertë tuaja në cila mund të jetë më vogël se ajo që kanë kërkuar? Tani për tani nuk jam në gjendje të flas për vlerën dhe shumën e cila do i rritet aktorëve pagës e cila do i rritet aktorëve të teatrit kombëtar, mirë po jam këtu për të demonstruar dhe të garantuar përpjekjet tona të përbashkëta për të adresuar qartë dhe me këmbgulje kërkesën e drejtë të tyre për rritje pagash, andaj kjo nuk bëhet për faktin që ata po bëjnë presion ndaj institucioneve të shtetit, mirë po bëhet sepse ne jemi të bindur se kanë të drejtë për të ngritur pagat aktorët e teatrit kombëtar. Me të marrë paralajmërimin nga aktorët nga shoqata sindikale e teatrit kombëtar të Kosovës, ata kanë gjetur mbështetje edhe nga Baleti Kombëtar i Kosovës, edhe nga ansambli Shota, por edhe nga krijuesit e tjerë në vendin tonë të cilët punojnë në institucionet publike. A do të jetë temë e bisedës sot me Ministrinë e Financave edhe pjesa tjetër të cilët nuk kanë reaguar siç kanë reaguar aktorët? Padyshim, ne si Ministria e Kulturës jemi të gatshëm dhe kemi vullnetin e duhur që të ofrojmë zgjidhje për të gjithë krijuesit dhe performuesit sipas rregullores e cila është hartuar kohë më parë. Mirë po, meqenëse se tani për tani aktorët kanë bërë një hap para, është dashur që të dialogojmë dhe diskutojmë me ta. Mirë po, kjo nuk nënkupton që do alargohet vëmendja prej kategorive tjera, në këtë rast prej krijuesve dhe performuesve si përfaqësuesve e Shotës, Filharmonisë, por edhe punëtorëve të fushës së trashëgimisë, të cilët të gjithë me anë të kësaj rregullore janë futur në një kategori si krijues dhe performues, dhe kjo është pikërisht çështja për të cilën ne po insistojmë, të bëhet zgjidhje e qëndrueshme dhe afatgjate për të gjithë krijuesit dhe performuesit në Republikën e Kosovës, dhe jo selektivisht të zgjidhen problemet, sepse konsiderojmë që ofrimi i zgjidhjeve selektive gjeneron probleme të reja dhe tjera, dhe ne jemi për të ofruar një zgjidhje konkrete për të gjithë dhe afatgjate. Zotëri Hoxha, mendoni që ndoshta më primare do të ishte zgjidhja statusit të tyre në përsaktimin e tyre si punëtor, si staf civil apo si çka tjetër në ligjin për shërbyesit civil? Ta them të drejten, njëra ndër objektivat tona në takimet e para që kemi zhvilluar me aktorët e teatrit ka qenë edhe kjo çështje për të bërë një zgjidhje të qëndrueshme për ta, duke rregulluar çështjen e statusit të tyre, edhe me anë të çurjes përpara të ligjit për teatrot, mirë po megjithëse aktorët e teatrit janë ngutur në veprimet e tyre dhe për ta më prioritet është ngritja pagave të tyre sesa ofrimi në zgjidhje legale për statusin e tyre. Sidoqoftë, edhe çështja e zgjidhjes së statusit mbetet ndër prioritetet tona për vitin e ardhshëm dhe unë besoj që gjatë ditëve në vazhdim, bashkërisht me aktorët e teatrit, me zyrtarët e Ministrisë Kulturës, do të krijojmë një grup punës për të diskutuar hollësisht për të gjitha çështjet të hapura të cilat janë në këtë aspekt.
Megjithse këto ditë Banka Qendrore ka dalë me një rekomandim që të mos ketë rritje pagash në sektorin publik, por që statusi i aktorëve dhe krijuesve të artit në institucionet publike ende është në pikpyetje, ende është i pasgjidhur. A do të përfshihet në këtë kërkesë të Bankës Qendrore edhe kjo kategori? Tani për tani ne do të gjejmë forma dhe mënyra që të dërgojmë para kërkesën e aktorëve, kërkesën legjitime të aktorëve për rritje pagash, ndërkaq mbetet në domenin e Qeverisë së Republikës së Kosovës që të shohë se cilat janë mundësitë për të përmbyllur këtë kërkesë. Zotri Hoxha, unë falenderoj shumë për intervistën dhe për kohën që ndat për të sqaruar opinionin publik në lidhje me këtë çështje të rëndësishme për aktorët e teatrit kombëtar të Kosovës. Të nderuar shikuese, ishte ky Samir Hoxha, i cili dha hollësi rreth grevës së paralajmëruar nga aktorët e teatrit kombëtar të Kosovës, të cilëve u premtoi që Ministria e Kulturës është në krah të tyre. Megjithse ai nuk premtoi asgjë konkrete për ta. Sido që të jetë, neve nuk na ka mbetur gjë tjetër, veç po i kthyerim, siç është edhe motoja e fushatës së aktorëve të teatrit kombëtar të Kosovës, se cilat do të jenë masat që do t'i marrë Ministria e Kulturës, por a do të vazhdojnë me grevën e tyre edhe shoqata sindikale e teatrit kombëtar të Kosovës nëse nuk realizohet kërkesa e tyre, rritja e pagës.